Shikues të ndëruar, mirëmbrëma, po japim lajmet në televizionin Tema, por së pari t'i shohim titujt kryesor për sonte. Fori heqë një barikad në Brnjak, serbët vendosin një tjetër. Thaçi u tha Ferizajasve se dita e ndarjes së Kosovës nuk do të vijë kurrë. Ministri Çeku shpreh besimin se Kosova është afër formimit të ushtrisë. Si në shtëpin tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Maja e lubetenit dhe begatia e maleve të sharrit. Sjell jetë në çdo pikë të ujit. Lubeteni, uji natyral. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminatit gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik Prishtinë dhe në Ferizaj në magistralen për Prishtinë. Okuler, me ba me këci, qka bat? Ku e dion, provoje. Lang për krejt më halën, Eco Fruit. Fori ka nisur sot një mëngjes një aksion për largimin e barikadës në afërsi të Brnjakut, por zëdhënësi i Kfori Tuve Novicki tha se protestuesit serb të cilët po qëndronin pranë barikadave, kanë reaguar duke e ngritur një barikadë të re, ndonëse sipas tij jo në territorin e Kosovës. Në territorin e Serbisë është ngritur një barikadë re në mëngjesin e sotëm nga protestuesit, tha Novicki. Ndryshe serbët e veriut të Kosovës edhe më herët kanë theksuar se Kfori mund të lëviz lirshëm, por kjo nuk i garantohet edhe Eulexit në rast se ai transporton doganjerët kosovar në vendkalimet kufitare. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Hashim Thaçi, nuk kurseu mbrëm fjalë të mëdha për vete, partinë e tij dhe për punën që ka bërë e do të bëjë qeveria të cilën ai e udhëheq, duke u auruar për vjetorin e partisë antarëve dhe simpatizantëve të degës së PDK-s në Ferizaj, Thaçi foli në restorant të Kudha për veriun, për autostradën Prishtinë-Shkup dhe për shumë çështje të tjera. Në cilësinë e kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës, Hashim Thaçi u tha mbrëm antarëve dhe simpatizantëve në Ferizaj se në veri të Kosovës gjatë kësaj vere ka nisur një proces i ri i cili do të kurorëzohet me shtrirjen e sovranitetit të Kosovës në gjithë territorin e vendit. Duke marrë pjesë në përvjetorin e themelimit të degës së PDK-s në Ferizaj, Thaçi u shpreh këmbgulës për ta çuar deri në fund procesin që filloi më 25 korrik. Unë ju them juve se rikthim prapa nuk do të ketë, me çdo çmim, me çdo sakrificë, me gjithë autoritetin e forcës kushtetuese dhe ligjore të Republikës së Kosovës do të lëvizim përpara. Me 25 korrik të këtij viti, ju shuh ëndra serbisë një herë e përgjithmonë për ndarjen territoriale të Republikës së Kosovës. Për 12 vite Serbia ka gënyer qytetarët në verisë të 10 dita e ndarjes, por ajo ditë nuk do të vijë kurrë. Hashim Thaçi premtoi se në një të ardhme shumë të afërt në veriun e Kosovës nuk do të ketë as barrikada, as mentalitet izolues, as struktura kriminale dhe ilegale. Por kryetari i PDK-s dhe kryeministri i vendit u kujtoi Ferizajasve edhe premtimin e mëhershëm për autostradën Prishtinë-Shkup. Mund të konfirmoj se projekti për fillimin e autostradës Prishtinë-Ferizaj, Kaçani, ndrejtim të hanit të Elezit, është në fazën e finalizimit për fillimin e procedurave dhe gjetjes së mundësive financiare. Jam optimist se kjo autostrad gjatë mandatit tonë do të fillon të ndërtohet nga Prishtina, drejtim të Ferizaj, Kaçanikut dhe nuk do të ndalet deri në pikën kufitare me Maqedoninë.
Thaçi sa kaq ndërroi mendje edhe pse kishte nisur të tregoj dy burimet e mundshme financiare për autostradën, duke thënë se megjithatë hollësi të tilla nuk janë për tubime si ky me PDK-n në Ferizaj. Ministri i Forcës së Sigurisë së Kosovës Agim Çeku vlersoi se me angazhimet e deritashme Kosova është një hap më afër formimit të ushtrisë dhe integrimeve euroatlantike. Ministrat e mbrojtjes nga vendet e rajonit, përjashtuar Serbin, janë mbledhur sot në Pej në një konferencë organizuar nga Ministria e Forcës së Sigurisë së Kosovës. Në përfundim të punimeve në ditën e parë të konferencës, ministrat e mbrojtjes të rajonit nënshkruan një deklaratë të përbashkët ku theksohen qëllimet për të rritur bashkëpunimin në nivel bilateral, rajonal dhe euroatlantik në fushën e sigurisë, si dhe në fushën e përgjigjes ndaj emergjencave civile. Në këtë konferencë morën pjesë edhe zyrtar të lartë shtetëror të Kosovës dhe përfaqësues nga Komanda e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Evropë dhe nga NATO. Në tribunalin e Hagës vazhdoi rigjykimi i pjesëshëm ndaj ish-kryeministrit të Kosovës Ramush Radinaj dhe dy bashkëluftëtarëve të tij, Idris Balaj e Lah Ibrahimaj. Prokurori sot ka marrë në pyetje një dëshmitar të mbrojtur i cili ka hezituar të përgjigjet në pyetjet e tij. Prokurori i ka bërë me dije se ai mund të akuzohet për mosbashkëpunim me gjykatën. Ndaj kësaj ka reaguar avokati mbrojtës i cili ka thënë se dëshmitari e ka të drejtën e heshtjes nëse mendon se me dëshminë e tij do të inkriminonte vetveten. Me kërkesën e prokurorit të çështjes, pjesa më e madhe e seancës është mbajtur me dyert të mbyllura. Drejtori për Ballkanin në grupin ndërkombëtar të krizave Marko Prelec ka theksuar se Bashkimi Evropian është tërësisht i padukshëm në veri të Kosovës. Sipas tij, ky është një nga dështimet më të mëdha të politikës të jashtme të Bashkimit Evropian që nga Traktati i Lisbonës. Prelec thas se aktualisht situata është e qetë, por në një plan afatgjat shenjë një konflikt fundamental lidhur me atë se kush e ka kontrollin në veri të Kosovës. Sipas drejtorit për Ballkanin në grupin ndërkombëtar të krizave, ajo që duhet të bëj Brukseli është se duhet të jap Kosovës një perspektivë të vërtet evropiane, diçka që nuk e ka bërë deri tash. Sinisha Miçiç, i dyshuar për likuidimin e 11 civilve shqiptar nga fshati Qyshk të Kosovës, u arrestua sot në bazë të fletarrestit të Interpolit, i është komunikuar Radios Evropa e Lirë nga Prokuroria për krime lufte në Beograd. Të arratisur janë edhe dy të dyshuar të tjerë. 12 të akuzuarit për masakrën në Qyshk janë të ngarkuar me vrasjen e së paku 44 civilve shqiptar në rajonën e Pejës më 14 majt vitit 1999, plaçshkitjen dhe djegjen e pronës së popullatës civile, si dhe me detyrim të popullatës shqiptare që të largohen nga Kosova. Vazhdojmë me informacionat të tjera. Fal gatishmërisë dhuruesve me vullnet të mirë, shoqata humanitare Feniks e Ferizajt ka vazhduar trendin gjithnjë në rritje për të ndërtuar shtëpi për të pastrehet. Sot kjo shoqatë ja dha qelsat e shtëpis një familje dhe vuri gurin e themelit për shtëpin e një familje tjetër. Familja katërantar që Ibrahimi në Muzeqin deri tani kishte jetuar në kushtet të jetë vështira, por tani e tutje kjo familje do të gëzoj shtëpin e re të cilën sot e përurojë shoqata humanitare Feniks. Duke parë kushtet e vështira në të cilët po jetonte kjo familje, Melihat e Recepi nga fshati Sazli kishte vendosur që të jetë donatore për t'ja ndërtuar shtëpin familjes Ibrahimi. Familje më ka shty me ndimur o këti Iran, pak thmi jam kanë prek blertoni dhe toni, tuki, jom di kjo obligim për ta thmi, ma tefer. Shoqata Feniks ka kërkesat të shumta për të ndërtuar shtëpi. Drejtuesit e saj flasin për donatorë që vijnë në shoqat për të dhuruar mjete për familjet e pastre. Kanë filluar donacione për jashtit e njerëz mërgjimtar të ndërgjegjshëm edhe është për t'i respektuar ata. Kështu që mirë njës për donatorët do t'jemi vazhdimisht edhe zoti ish për bleft.
Shoqata humanitare Phoenix po ashtu sot vuri gur themelin për një shtëpi tjetër në Ferizaj. Shtëpia do t'i ndërtohet familjes Thaçi. Kjo familje katërantarshe deri sot kishte jetuar në një shtëpi tetë të vjetër dhe të huajën. Prandaj sot krye familjari i kësaj familje kishte arsye që të gëzohet. Pa ndemi shumë i kënaqën, i lumtën, pa kemi jetu kushte shumë vështira. Me një shtëpi të një shkavit, këve cila o konë erdhu me krejt, ka uj, vlag, tenat janë ta, me 2000 dhe gruan, kushtet janë ka shumë vështira, as uj, as truj s'ka pas, as kurgjë. Mehmet Thaçi është bashkëpunëtor i shoqatës Phoenix dhe shumica e materialit për të ndërtuar shtëpin është material i cili ka tepruar pas ndërtimit të shtëpive të tjera. Po sot e kemi një kënaqësi shumë të madhe që ky është punëtor dhe i shoqatës humanitare Phoenix po ndan pa ndërprerje në shoqatë dhe gjendjen e tij na e dim shumë komplet shoqata që janë në gjendje shumë të vështirë dhe kemi kënaqësinë se këtë material e ka të bu për gjitha shtëpia deri me tash kena punona e ka ngrumbullu dhe ka pun këtë obor dhe kështu se paku besoj që së shpejti edhe ky Mehmeti do të gëzohet me shtëpi të re. Shoqata humanitare Phoenix deri tani ka ndërtuar 107 shtëpi dhe ka plan të mos ndalet derisa të ketë humanist që ndihmojnë të pastrehet. Komuna e Kaçanikut ka përmirësuar ndjeshëm kushtet e mësimit fal edhe donatorëve ndërkombëtar, ndërsa shkolla e Nikajve ka rritur hapësirën shkollore me dhoma moderne mësimi me ndihmën e Agjencisë së Shteteve të Bashkuara për Zhvillim Ndërkombëtar dhe të fondeve të komunës. Shkolla fillore Jusuf Gërvalla në fshatin Nikaj të Kaçanikut sot u bë me kushte shumë më të mira mësimi. Zgjerimi i hapësirës në këtë shkollë përmes donatorëve ka krijuar ambiente komode për mësim. Projekti i pjesës shtesë të shkollës është realizuar me ndihmën e organizatës amerikane USAID në bashkëpunim me Kuvendin Komunal të Kaçanikut, kurse ky aktivitet u implementua nga CHF-i. Vlera e përgjithshme e investimit është rreth 130.000 euro, pjesa më e madhe fondet të USAID-it. Pjesa shtesë e shkollës së Nikajve përfshin shtimin e 3 dhomave të reja mësimi, një nyj sanitare, si dhe sistemin e ngrojes qendrore për tërë shkollën. Ndërtimi i kësaj hapësire shtesë për shkollën fillore në Nikaj do të zvogloj numrin e ndërrimeve si edhe do të rrisë cilësinë e procesit mësimor përmes zgjatjes së kohës së kaluar në klasë. Deri më sot 14 komuna kanë përfituar nga fondet të USAID-it gjatë 3 viteve të veprimit përmes programit për infrastrukturë të vogël për arsimin dhe aktivitetit mbështetës për shkollat në Kosovë. Edhe Ministria e Arsimit ka ndihmuar pjesën shtesë të shkollës së Nikajve, duke i dhuruar inventarin për dhomat e mësimit. Fare në fund ju njohem me të dhënat sinoptike. Në vendin tonë sot mbajti mot me diell dhe me vranësira të pjeshme. Temperaturat e ditës u sollën ndërmjet 3 e 15 gradë Celsius. Sipas meteorologëve, moti ngjashëm do të kemi edhe nesër me temperatura ndërmjet 0 e 14 gradë Celsius. Shikues të nderuar, ishte kjo e tëra për edicionin e sontëm të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë që na ndoqët, miru pafshim.